është një krushti e hershme e të tyre dyve, ka merit edhe Fariu. Duhet pa të parasysh, vazhdon merita Fariut, funksionon, tani po flasim diçka tjetër. Nëse Meta ishte kokë e qelbur, kokë e krimit në fund vitin 2015, deklarimi bërë me shumë bujnë parlament nga Berisha, ka në një mënyrë që kjo kokë mos jetë me kokë e qelbur, do më thënë? Si u shbë nga kokë e qelbur dhe u bëj denjë, se politika pa moral nuk ka. Politika pa moral është në doktrinë, është pazar. Tani, tha kokë e qelbur, kokë e krimit. Nëse këta dy janë njësoj, edhe Berishin për e quajmë një njëri të denjë për politikë, moralshëm, dhe kjo është kokë e qelbur, qëfar bëri Meta që u bëj moralshëm? Se të dy që janë njësoj... Dhe binome i të dyve, Zotë Meta dhe Zotë Berisha, ka qënë konstant në 30 vjetë. Nuk më intereson, se konstant janë gjitha pazaret. Edhe ka 30 vjetë Shqipëria... Jo, binome politikë, flasë. 30 vjetë ka Shqipëria, po së këta s'kam bërë politikë. Ne po dalim tani, po zbresim, po s'ta bëm direkt shu, ta rëzojmë atë edhe retorikën. Pra është pa mundur që Meta ta shplaj kokën e qelbur që javurjej, edhe i kanë gjitur. Se Meta vetëm një gjë që ka, kokë është, është kokë. Pra, më e mundur që këta tjenë njësoj, dhe më tonë, jo që Meta të pastrohet edhe të shkoj ku presupozohet që Berisha, po që dhe Berisha është vetë kokë e qelbur si aji. Se më thuaj me këritë në cilije, jo më pasaj, më thuaj me këpë bën politikë në cilije. Unë, neveris dhe njerëzit që shkojnë pas tyre, në mos qofshin ata më katarë, në kuptimi që marrin pjesë të mëkatet e tyre, me padijen e tyre, me padinjitetin e tyre, ata prap janë njerëz të cilët mbështesin të suportojnë vlerat negative. Këta janë shpresa që, që po fitojnë ta Shqipëria s'do bëhet kur. Nuk ka gjë më të mëshme se riciklimi. Dhe ata që janë të huaj dhe aleatët tanë, dhe ata që mbikëqyrin të procesit drejtësisë, e din mirë që duhet filluar me sira. Dhe sa ko që rrin ata atje, rrumë pallë do bëjnë dhe këta që janë, dhe rama do tjetë i qetë, se akoma si ka rrada. Pra, ne flasim për ndryshime politike, jo për riciklime. Këta janë vetëm me një alternativë. Riciklim të më mbroj me ndere tona, pasurit tona, edhe të fitojnë sa të pak kohë, të më tërmë. Dhe vetëm alternativë që kanë të dy, e kanë të shkurën balë, destabilizim dhe në fund me sa kanë mundësi të Shqipërisë situatës politike e çdo gjë tjetër. Janë 2 bilioner, 2 njerës që kanë grabitur vëndin, në bashkëpunim, edhe duke u ngrënë një tjetër si shajnë qenë, po dhe në bashkëpunim me njëri tjetërin. Janë 2 anti-shqiptar, janë 2 anti-human, dhe kanë treguar që 30 vite, tjetër gjë kanë thënë dhe tjetër kanë bërë. I them shqiptarëve, një herë guxoi një kandidat për kryeministër në Australi. Tha, unë, tha, do të ulë, tha, për çdo banor, sa ty shumë i lartë çmimi energjisë në Australi, do të ulë në fund të vitit, do kompensoj nga shteti $200 për banor, që ata kanë rrogat mërësisht larta. Pra një familje me 4 antarë, do t'i ulin në vit $800. E kanë goshduar atje në televizion, ke thënë diçka, është premtimi jytë apo i partisë tënde. Do në tregosh si do realizosh. Po më fund farë dhe të ruar thotë, nëse unë nuk e bëjt të thotë, do realizoj nga pasurit e mija. Ja qekuan, ti se ke këtë pasuri, janë kaq banorë në jug, bëj fjalë për jugun e Australisë, për një zonë atje. Ti nuk e ke këtë pasuri. Me çfarë garancie ti do t'i paguash ato do mbash premtimin tënd? Kush ka dalë ndonjëherë nga këta dhe nga këta të tjerët, se kemi dy seanca zgjedhore që nuk ka pasur fare program, që ka bërë atë që ka thënë? Dhe kush është bërë programi i partisë së tyre, domethënë, tyre dyve jo e jo, ta s'kan program, ka vetëm interesa, të bëhet hipotek, peng, këta kur vinë pushtet, ky program është regjistruar në komision zgjedhor, Misi Drejtësisë Gjykat. Dhe ti, nëse nuk e zbaton pikën e parë, ma fatin e parë që ke thënë, ti rëzosh automatikisht për mashtrim, ke marë pushtetin me mashtrim. Edhe unë mund të them nesër, qeku bardhë edhe me trej lullë si i për blu. E i përmtoj. Unë as vetë stime nuk e përmtoj atë që se bëj. Edhe nuk e them atë që nuk e bëj. E përse unë, si person, do të arrit të gënjej vetën time për të 10-ën herë. Si dhe ajta, njëherë, dyherë, ta nuk quash ashtu, dhe, po herën e tretë, tani ky popull duhet të dali nga ky sindrom që këta janë të vetme zgjidhje, se këta janë fuqia, se duke shkuar mbas tyre do të bëjnë ajë. Jo, pandet do bën dënime të ato që japim vendime kolegjale,
ku shkon pas tyre, do të ketë fatin e tyre. Ishtë të këtë të regon rezultati i zgjedhjeve, sigurisht në gara elektorari që do të mbahet në zgjedhjeve 2025, të mos se i parajgjikojnë palët. Qiko, palët nuk parajgjikojnë kur ata nuk e provuar pushtet. Këta do të gjikojnë e do skuqin nga gjykimi që ndash të juvimim, ndash të ketë. Nuk kam më parajgjikim. E kanë marrë nga 3 herë pushtetin, me ta skalën post pa marrë tani. Nuk kanë gjerë vetëm kryetar bashkije. Tani, mund vjen mirë se është ngritur niveli i përfaqësimit Metës, tani ka vajtë tek muli. Besoj se të dy, në kështë e Berisha do të mënjanohet për shkak procesit, të dy do t'japë një alternativë shumë fort kësaj opozite, do më thënë, e do të bëjnë namin, besoj do t'i hapin dhe me kove shumë pësës, do më thënë. E kuptoj. Dhe unë jam shumë i mërzitur që ne do t'kemi një risiklim edhe një... Qa të temë dhe? Nuk e di, po marrë dhe një hipotez tjetër. E keni marrë parasysh që kjo zotëria, unë mësjet i lirë,